Nuk është një objekt, por është një gjallesë. Jam e sigurt që kjo do jetë kot dhe jetë si ato dy të parat. Kjo mund Nuk të jam jetë një shumë top tenisi, Po. Nuk ka më topa, nuk ka më topa. Nuk Jo. ka më topa, Mbaruam me okay. topat e me leshin. Se di pse unë po ndjem konfidente për këtë. Jemi gati? Jemi gati. Ti e fusi dorën për shembull një kohë me mua? Hajde. Let's do it. Po pa e parë. Pa e parë. Okej. Që s'kam prek asnjë gjë, s'kam prek asnjë gjë, një sekond ta prek një herë. Okej. Sorry po trem. Qysha. Ah, kish gjarë për zotin! Qarë! Me dorën tjetër. Është gjarpër. Është gjarpër me vërtet? Po. Wow! Oh my God! A mund ta mbaj? Po, jepi, mund ta mbash.